Președintele Elidona, mund të na bësh një panoram të çfarë shohim dhe përballemi pikërisht në këtë pikë kufitare? Përshëndetje, jam i pozicionuar në hyrje të Republikës së Shqipërisë, ku normalisht situata në këtë moment e paraqet relativisht e qetë, kjo ndoshta edhe për shtim të numrit të sporteleve nga ana e doganës shqiptare, por që jo e njëjta gjë mund të thuhet në situatën që paraqitet në tokën greke. Të paktën me ato që unë që kam bashkëbiseduar me migrantët të cilët kanë kaluar kufirin, më kanë pohuar se në shtetin grek, pra në doganën greke, kemi një situatë pak më të rënduar kjo si pasoj e fluksit të lartë të automjeteve dhe të emigrantëve të cilët kthehen në Shqipëri për festat e fund vitit. Aktualisht në doganën shqiptare punohet me kapacitetin maksimal të sporteleve, ndërsa në atë greke, nga dy sportele, tashmë është hapur një sportel i treti cili ka bërë edhe atë minimizimin e lëvizjes edhe të pritjeve të emigrantëve për të kaluar kufirin nga Greqia për në shtetin shqiptar. Ndoshta kjo situatë paka e rënduar është pikërisht edhe sa i takon pikërisht festave të fund vitit, ku situata gjithmonë në fund vit paraqitet pothuajse e njëjtë me vitet e kaluara. Megjithatë, nuk mund të themi për rraf të gjata, normalisht kemi një fluks i cili detyrimisht duhet të përballohet me përplimin e dokumentacioneve për çdo person që kalon në kufirin nga Greqia për në Shqipëri, duke patur parasysh tu faktin që është edhe orari momentalisht që kalojnë edhe linjat e autobusëve të cilët kanë edhe numri më të lartë të pasagjerëve apo të shtetasve shqiptarë që kthehen në Shqipëri. Për fat të mirë, deri në këtë moment normalisht kemi një fluks. Detyrimisht. Por pritet që të rritet në ditët në orë dhe në ditët në vijim, apo jo Elidon? Në qoftë se do flasim për fluks të shtuar, unë duke i referuar edhe eksperiencave të shumë viteve më parë dhe duke e njohur nga afër situatën në pikën kufitare të Kakavijes, e cila është edhe pika doganore toksore më e madhe në jug të vendit, mendoj dhe si qëta që duke referuar edhe viteve të kaluara, sot është dita që pritet të paktën për të fundjavë edhe lëvizja më e madhe, me që se kemi edhe krishtlindjet në Prag. Por, sa i takon festave të ndrimit të viteve, ndoshta kjo i takon javës në vijim. Por, me gjitha të, nga vetë situata që paraqitet në Kakavije, mendoj që nuk do të kemi të paktën edhe shpresoj që mos kemi radhë të gjata. Me gjitha të, gjithmonë problematika ka qenë kthimi e migrantëve nga Shqipëria për në Greqi. E vërtet, edhe do të shohim në fakt në nisje dhe të vitit të ri se si do të vijojë edhe kjo situatë. Deri më tani kemi një situatë normale në Kakavi, mund të themi, edhe patjetër edhe masat janë shtuar, sportelet të shtuara ka edhe në këtë pikë kufitare. Të falenderoj Elidon për të gjitha informacionet.